Rreth 3.46 miliard lekë është vlera e investimeve në sektorin energjetik për vitin 2026. Sipas projekt buxhetit që po diskutohet në komisionet parlamentare, investimet në këtë sektor në pjesën ndërmuese janë me financim të huaj në masën 3.2 miliard lekë. Në këtë shifër 2.49 miliard lekë janë kredi, ndërsa 710 milion lekë grante, ndërkohë që financimi i brendshëm është parashikuar në rreth 261.8 milion lekë. Në raport me vitin 2025, financimi në sektorin energjetik ka një rritje me 610 milion lekë. Sipas relacionit shoqërues të projekt buxhetit, rritja e eficiencës së energjisë kundrejt konsumit të përgjithshëm final është një nga 3 prioritetet për vitet në vijim. Kjo nëpërmjet shqyrtimit të programeve për promovimin e tregut, për penetrimin e teknologjive të përparuara, si dhe rritjen e përdorimit të energjive të rinovueshme. Në këtë kuadër janë parashikuar disa projekte të reja, për të cilat financimi nis në vitin 2026. Një prej tyre është rinovimi i ndërtesave shumë familjare me eficiencë energjie në Fier, Divjak dhe Lushnjë, teksa financimi për vitin 2026 parashikohet në 25 milion lekë. Paralelisht do vazhdoj financimi për rinovimin me eficiencë energjie të konvikteve të qytetit Studenti. Një tjetër projekt i ri është dhe realizimi punimeve, auditimi dhe projekt zbatimi për vendosjen e stacioneve të karikimit për makinat elektrike në disa qytete dhe pika kufitare. Për këtë projekt financimi për vitin që vjen parashikohet në rreth 19.4 milion lekë. Me sa duket, ky është një projekt paralel me atë që drejtohet nga OSHE, pasi sipas tabelave të projekt buxhetit është parashikuar si fond për Agjencinë e Eficiencës së Energjisë. Ndërkaq, si vazhdim nga vitet e kaluar, janë një sër financimesh, si ndërtimi nën stacionit të Valiasit, nën stacionin nën toksor 110-20 kV në qendër të Tiranës, rikonstruksionin nën stacioneve 110 kV në rajonet Tiranë dhe Durrës e të tjerë.